what's amore. Përshëndetje nga studio e Love and Dance. Duam të uftojmë të jeni pjesë një flash mobi që organizohet nga Fondacioni Spitalor Nënës dhe Fëmijës me konceptin e mbështetjes së të gjithë dhe të re zonjave, gravesh dhe zanë, që po përjetojnë në këto momente situatë të dhunës në familje. Ne jemi të gjithë të bashkuar për të qenë kundra këtij fenomeni që është shumë i rëndë për shoqërinë shqiptare dhe veçanërisht abortit selektiv. Gjithë bashkë, djathtas, 2, 3, majtas, 2, 3, djathtas, 2, 3, majtas, 2, 3, djathtas, 2, 3, majtas, 2, 3, djathtas, 2, 3, majtas, 2, 3. Kemi plëcuar një teqë muzikore. Provojmë vetëm vajzat, rëtullimin e vajzave. Numërimi fillon për ne nga e majta. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, tek pisa partnerin gridorën, 6, rëtullim të vëndë, të jemi. Nga këtë moment, pesha e dhëmë që rëtullon të këtë jatë, dhe shkutemi me të majtën pas. E majtë, 2, 3, e jatë për parëllon, dhe të gjithë bashkë anësh. Okej, dhe të provojmë të në qikë, dhe të jetë takë me letë. E provojmë dhe njëherë në tek, vajzat të që ka majtës, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, rotundim të 6, 2, 3, me të majtën pas, 2, 3, e djatë të para, bashkë me partnerin anësh. Okej, në në këto hapa, të përpishëm e këndërtojmë një koreografi që është shumë e letë dhe mund të mësohet edhe nga ekrani me partnerin për dore. Fillojmë, djemë të lëvizim për para vajzës me 4 kohë. 3, 4, 1, 2, 3, 4, dhe i thejemi pas, 5, 6, 7, 8. Vajzët lëvizim duke shpar për para djallit me 4 kohë. 1, 2, 3, 4, 5, rëtëro, 6, 7, 8, shma bash, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dhe djali lëshon dorën, 1, 2, stop me të majtën, 3, 4, afrohemi, 5, 6, vendosemi, 7, 8, dhe fillojnë vajzim, gjemës nga e djafta, vajzat nga e majtën. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 5, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 0, 7, 2, 3, 5, e një e gjo, një, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 7, 7, 6, anash, 1, 2, 3, 4, e së rogu, 5, 6, 7, 8. Dhe më pas, bion nga uzitë si pas të shirës, dire në fundin e këngës. Kur kërkohet që bjend, të jakë një rëtëllim për nërës, po shkrahu, dhe kënda për fundon, duke